A shto me zhit në për to se për smutit ja. Se thon të edhe me të ikë së gode. Të mdukët o zhjall një kumësh. E presë të që po vjen. Përshëndetje shikues të Kosova Info, sot jemi tek Nazlie Feta, një grua cila është e sëmur me kancer dhe ka nevoj për ndimën tuaj. Sot kjo të nga tregoj për historinë e saj, si dhe me problemet cilat është duke i hasur gjatë kësaj kohë me këtë sëmundje. Përshëndetje, zëmë Nazlie. Përshëndetje. Apo nga tregon... Për fillimet, kur e mora vesh, për smundjen si dhe për kushtet në cilët gjendesh te? Për smundjen, e këm hetue me fillim. Më konë në spital, më kanë thonë e ki kanceri, një bo operacion, që 3 vjetë. Kushtet i kam liga, me qëra jetoj, qëra kush mund më pagun. Këm po dhe i vojta, Në modhëm ka dikë, unë e fejume, që në vjetë o dikë. Dytën e kam e të fatën, kam 18 vjeqare. Për që ka dikë, Voza? Që ka posë? Tukë e barë ka posë o dikë. E tukë e barë ka nesët o dikë tani. Vështë një ditë ka jetu. Qështë, do më tonë veç për kësoj smundje, po, është të simptoma kanë qenë? Po, taj mas më nëmi kanë thonë, ka po sëllëm. Sëllëm? Po. Kështë po së, ditë shirë, kështë shreke dhe vide, më më një muë, se punë të kam shumë keqë. Sa është e fështirë për ty, me jetum të kushtë dhe... sa e ke dalë ti me vajzat tua, tash me vetëm njënën të eke? Shumë vështit, shumë. Ti kisha pas vështë mune të temë. Ja, tash edhe qika. Më bo shumë smune. Shqeqere, tensione, i njyre, të në të vindika. Qështë e ke dalë dhe i tash me siguru ushqimin për ty? Një gruva da, që të natë më ka pru, gjez, që ka qitë për veti edhe muë, që ka thirë edhe mere, që të kësh, ka mujtë. Dhe i tash? Dhe i tash. Mendimat e të tjirëve e ke dalë? Po. As barnat, i blisë, së pëmoj, se po kështu i shtretë këtë, Me thonë sa është e fështirë, e di që është e fështirë. Shumë e fështirë. Këmë dukët, është gjallë një këmësh. E presë të që po vjenë. A shto me zhit në për to se për smutit ja. Se thonë të edhe me të ikë së gode. E ne jem shku. Konë të vetë mire, konë rahat po se da sët. E ki pa dosh ma shumë se da. Shkoj të vërri, flasë, e thrasë. Të më shpo qështë, një dhamë më thonë. Qarë fëmija ka qenë rojza i uajnë, të rego pak? Fëmija, një konë shemë, fëmija mi. Një konë turte, një konë të meshme, një konë cjelshme. Kërë konë që ati vejume, krejtë, më thonë, mosë me zhëtë.
që e kryet në arte, do të me kone kënaq, që fa që i kene ke dhonë, po, së mu i pajtona që vdik, me në që është e ta. Sa po të kushtoni tash banë, po të qysh po e dhe në kukullë? Do i blej vete, do me blej në qështë të kush mund, do me dhonë papore. Se shtirë, këtë dokumente e kam. Këtë i loqe, këtë i pi. Tëre. Së besoni e... Do comenta. Ka pas raste ku keni mbetë edhe pa bukë ose edhe qëranë pa ku? Po, ka pas raste që jena mbetë pa bukë dhe me ka pas raste që se këna pagu e qëranë. Sa që shenë gjenë në ato situata, sa ka qenë në shtirë për ty? Shtirë, hajme detë, s'ko ma shtirë, se mësë me pagu qëratë, pasë që me hangër, shtirë shumë. A ka pasë rrasë për shumë që pronari ka detyru ose detyran që me shu banesën, kur nuk mund është me pagu? Jo, që ta është i më ka thonë me bëllë të kumëlonë, duk të me dollë, të është dhjes që a bojas, ka ja mojas, ka shkojas. Thank you.